pa ta nxenë çaj, e kum njek grun e dajës Drapën. Do më thonë, rastit i kishe ka që të Po, po, se daja ja bejke çuçet na çaj se më kanë ardh nipat, aja llaçkën e madhe. Laka lak, laka lak, ja theke bëll kini pi, i visaj lojta gjykymat. Që gjykymat? Veç e kum kop Drapën. E kum gju një herë, Edhe? ka ik ajo, Se ka e rrok. kum kop Drapnin e kum njek Drapën. Që është? E po du me dalë te ajuhja, që kur të nxehen në çaj, jo birë, unë nuk një mo kushia Është i keq. të kia, sa i keq jam. Që është të? Çaj e E kuq. unë që tash jam nxeh daj dhe më me shku edhe të shkoj të bëj një plan për shtëpi nesër të shmja nis. Dhe më nis një shtëpi, a? Pa, po, në unë Shtëpi të re? nxeva, nesër e nis shtëpinë e re, unë. Po te e ki shtëpinë që tash? Pa. A mo njerë një shpi të re, Okej. edhe mi zonë pak dëshmime. Ti kisha hi edhe Maqedonis. Ti kisha njek gjykym bëllëve, po të kallëzoj pikë kufini dej. Në Tetov atje. Edhe bëllë mirë ja bën. Po dhe të kisha thonë ty m'ja qitë pak sheqer çajit. A, ti se ka dalë Se ka dali. këta dy ka kanë mësu, ti s'po mundesh kur qysh po mësu pak sheqer. 2034, në dej që të Leti 2034, them, nëse vazhdon me pi çaj, qitja ka pak sheqer, se Ja, nuk E, guxon. qyre be, diabetit hallin. Ja, nuk Refuzi guxon, edhe e kam s'është një mirë, s'është mirë mi qitë sheqer. Ja, se sheqeri është i dëmshëm për shëndet. Që Të është? lëvdojnë as mjekt. A 30 gjykyma nuk janë dëmshëm. Okej. Qështe? Burra, s'po di ç'a më thonë, faleminderit që ketë e ndot një histori, do më thonë, kjo është një Faleminderit, fenomen i popullit tonë, nxehemi na në çaj kështu. Nxehemi, Do të thonë, qartë. është e vërtet nxehemi në çaj. Në syta i ke lona erë me çaj. Ja, si kum ja, qetë është i nxehtë çaj. Ja, me çaj për vëk. Që është? Ja, nuk më. Ja, do shmi lon me prodhu në erë. Ju vazhdoni se pas një muhabet, do më thonë, po ju shkoj ka më edhe muhabet. Por Vallai me thonë drejtë me Edhe- bë pak foli se peshe edhe pak zjarrin. Ti rastin e pas ke ma Po ndryshe. masi ke aty në Ti emision rastin u e pas munova ke me ma sketa ndryshe, të mia. po këta dy ka kanë mësu. Po, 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 e vërtet. mallafazana. Jemi mësu. Edhe mirë që nxejëm çaj ka pak. Se na gjyqysh do të mja bo, bac. Po, e vërtet. Edhe në luftë janë nxenë çaj, edhe para lufte janë nxenë çaj. Na që o çaj na ka mojt neve edhe duhet na mos me lëshu këtë traditë, apo njën. U kry, u kry. Ah, mira. Ja, hajde edhe një herë krejt, a mundëm krejt për publikun? Po të kallzoj drejt, në rrojt, në rrojt, në rrojt, o të madh. Veç më mirë. Hajde edhe një herë, hajde. 1, 2, 3. E se unë e pi pak, Oh, duhet me pi ma me herë, se se në ngrej me rrpat si këta. po të kallzoj drejt, unë për sonte së mjetë marak për çaj se këtë gjam mirë e kum pi. Ja, pas në të fru. E pas ke qitë shumë trona. Ata si me ma ka A bo pse me këta qëllim pa tjetë caktu. pas kanë? Ja dhe kalon me lëshu. Ja, ja. Ama mu përveç një tru. Ja, ja, pas në pas të fru dhe momë. Ta më dësht. Kjo ka rekordmen. Ja, kjo është Po përballoj ka edhe pas bashkë A, knoqi din që ki lëshu mirë. Ta ka kqyr shfaqjen gjysore në kokër të synit, do më thonë të të ka E gjithë. kum Se dhe kqyr rastet edhe i kish- live, shfaqjen i kish- edhe në YouTube, kur gjë s'm ka bo. Ani, ok. Shumë mirë, veç vazhdo. Vazhdoni më nxenë çaj edhe po besoj që Sukses i gatshëm. jeni kogja Qartë. suksesshëm në çdo send që e keni planifikuar. Gjithë qysh. A të vish na ka dole unë. Kalla dole e që mësu gotë. Shumë se dashur, shihemi javën tjetër. Mos nxeni në çaj.